Në fund të vitit 2022, banorët e lagjes me numër 18 në Durrës, një nga më të prekurat nga tërmeti, por dhe lagja me probleme më të mëdha në infrastrukturë, morën lajmin më të mirë. Nisja e punës për rikualifikimin e fasadave të pallateve në bllokun e banimit i gëzoi të gjithë. Vetë kryetaria e bashkisë së Durrësit, Emirjan Asako, deklaroi aso kohë se Fondi Shqiptar i Zhvillimit kishte akorduar një fond prej 155 milion lekësh për rikualifikimin e 26 pallateve para fabrikat në zonë. Ndërhyrja nuk punoi me realizimin e fasadave të pallateve, përkatësisht 5 dhe 6 kate. Punimet u mikpritën nga të gjithë dhe ato përfshin hidroizolimin e jashtëm, veshjen me kapot dhe lyerjen e përgjithshme. E ndërsa në zonë u punua me disa grupe punëtorësh dhe punimet e shupritura u përshëndetën nga banorët, ato nuk përfshin të gjithë pallatet. Pamjet e marra mes ditën e së mërkurës në lagje tregojnë se një pjesë e godinave nuk kanë pësuar asnjë lloj ndërhyrje. Skelat janë larguar prej kohësh nga zona, duke shuar kështu shpresën e banorëve të pallateve që nuk përfituan nga këto punime.